23 prilli, dita e librit, hapi dyert e bibliotekës së Gjakovës Ibrahim Rugova për të shënuar aktivitetin me të ftuarit e saj. Për këtë aktivitet foli drejtori i bibliotekës. Ditën botërore të librit si gjithmonë e shënojmë bashkë me lexuesit, me dhuruesit dhe me lexuesit më të mirë të përzgjedhur gjatë vitit, të cilët edhe si vjet si gjithmonë e kemi ruajtur këtë traditë. Ka lexues që lexojnë më shumë më pak, ata të cilët janë të dalluar sa dish problem. Kemi fituar libra nga Asambleja Komunale e Komunës së Gjakovës, si rrallë herë ndonjëherë kaq shumë një kontingjent i mirë. Ne me të asamblesë ka sjell vetë kryesuesi me përfaqësues të gjitha subjekteve politike. Kemi pas vizita nga Universiteti Femi Agani dhe kështu që si gjithnjë. Ky aktivitet u karakterizua edhe me çmime për lexuesit më të mirë gjatë vitit, ndërta dhe fëmijët. Kam filluar të lexoj prej 1 vit e 3 muajve, jam regjistruar vitin e kaluar në janar, edhe mua më pëlqen shumë libri, jam i pasionuar nga libri, mua nuk më pëlqen teknologjia, edhe pse kam një iPad, ato e shikoj vetëm të shtuneve dhe të djereve, por çdo ditë unë lexoj ka një libër. Çfarë libra të pëlqen me lexuar më shumë? Më pëlqen romani Kapitan Brakushi, më pëlqen edhe Ditari i Gregut, edhe Një familje pa parë. Eventi u manifestua me aktivitete letrare nga nxënësit, si dhe u dhuruan libra për të pranishmit. Kjo datë shënon ditën botërore të librit dhe të drejtave të autorit si një nismë globale e UNESCO-s që synon të ndërrojë shkrimtarët dhe të nxjisë leximin si një mjet për liri dhe dije. 23 prilli i vitit 1616 shënon humbin e 2 kolosëve të letërsisë botërore, William Shakespeare dhe Miguel de Cervantes. Pastaj marrin libra edhe